njëra nga artistet më të njohura shqiptare, po del për te i kufirit për sëri. Para se të nisej, për në kryeqytetin Maqedonas, piktoria me priardhje nga Mali Zi, Zake Prejvukaj, finalizoi punën në atelin e saj në Prishtinë. Ajo thot se pandemia ka ndikuar në të dhe në artin e saj. Rregullat e reja është koncepti i ekspozitës së artistës, e cila që nga shfaqja e virusit korona, po e percepton botën ndryshe. Do të thonë që kjo koha e pandemisë dhe izolimit është diçka që mua më ka regjeneruar në mënyrën e të mendumit. Do të thonë unë e kritjo më ndryshe, po jam shumë më optimiste për jetën. Na optimiste po them po nisem prej vetes si individ, sepse jeta duhet, po e duam të gjithë jetën shumë a shumë, edhe tash e dim çka me bo. Përveç pikturave që mori nga Prishtina, Zake Prejvukaj edhe performoi në Galerinë Kombëtare Çifte Hamam në Shkop. Performansa nuk ka qeliret për shkak se unë e kom bo një farë piket huqe, ku ne kemi qenë gati 2 vite, po themë, 1 vite gjysë, që jemi silën atë pike dhe s'kemi guxuar me dalë. Ka qenë monolog, dhe më thonë, unë e kom bisedu me vetë vetën, jëmë hidru me vetë vetën, jëmë qunë me njëz me vetë vetën, e kom rakë tokën, e kom këshyrë nënë, dhe më thonë, qilin që thonë, për me ma plesu një dëshirë që mu hapëm vjeka e pike huqe. Kështu që nuk ka qenë lecë edhe zalin, që me zje kemi gjenë, a i pak kur e rashe token, a e pak hyken kom, edhe që i kom t'i kom krejt me njyra tash. Rukëtimin drejt kryeqytetit Maqedonas për të parë nga afër artin dhe performancën e piktorës e morën edhe artist e politikan nga Kosova. Ish ambasadorja e Kosovës në Amerikë, Vlora Qitako, thot se Zakja është një thesar kombëtar. Zakja është thesar kombëtar, edhe unë do doja të shohë më shumë ekspozitat Zakës në për hapsirat shqiptare dhe jo vetëm. Zakja është një vlerë me cilën ne duhet të mburemi si kombë. Ka qenë një vit i rënë për të gjithë, jemi ballafaquar me një të panjohur dhe sigurisht që kjo e panjohur në kombinim me rrjetet sociale, me rritjen e stresit, ka prodhuar edhe diçka të bukur si kjo ekspozitë. Jo çdo gjë është e zezë. Zëvendës ministri i kulturës në Kosovë thotë se pas performancës fitoi një pikpamje tjetër sa i përket teknologjisë. Unë besoj që që më dha një pikpamje tjetër kjo pjesa e ekspozitës, që ishte duhemi të koncentruam maksimalisht në teknologjinë, kryesisht në media sociale, pasi që mundemi të edukojmë të rinjtë përmes media sociale në mënyrë shumë të ndenjtë. Ndërsa regjisorja Burbuçe Berisha thot se Zake Prejvukaj shquhet për kreativitetin e saj tridimensional. Performanca dhe krejt ekspozita është fantastike. Zakja gjithmonë kur bëm diçka e ka një karizëm që se kanë artista tjerë, do më thonë është artiste shumë dimensionale. Artistja Blerta Suroj nuk ishte vetëm bukurinë e pikturës, por edhe mesazhin pas saj. Mas gjithë kësaj kohe të pandemis, të mbylljes, fillum sikur pak me u hap edhe ideja që Zakja hapi ekspozitën këtu, në një vend tjetër, jashtë Prishtinës, e që na u mundësu me ardhë, me prek pak normalitet, është shumë hapi madhë për neve. Në fond, personazhi kryesor i kësaj ngjarje kulturore, Zake Prejvukaj, tha se ndihet nderuar nga ata që kanë ardhur të shohin artin e saj. Duhem, po dihem mirë me qenë se i njërë gjithë ju, ma dhe më kanë dërua njerës që nuk është bashkë afrë Shkupi për marë një hapje të ekspozitës me Prishtinën. Po dhe më shumë mirë se edhe performansa nuk është bashkë e letë për mu ma kur është publiku, kur me realizu kur publiku të shiqën. Që që kaloj gjithë shka mirë, po njëna shqiru e po ndina shumë mirë, ma se njerës që në të rrëthmeje,